Jemi në emision të ndërruar shikues në pjesën e dytë. Jemi me zotin Agron Duka, kreu i Partisë Agrare Ambientaliste, në studio për të folur për shumë shkadin e sot, me për gjithë aktualitetin politik, por duke u fokusuar edhe tek pjesa e partisë që drejton zoti Duka në kuadër edhe të koalicioneve. Zoti Duka, përshëndetje, mirë se erdhët në studio. Përshëndetje, faleminderit për ftesë. Do të nisim sigurisht bisedën me zhvillimet më të fundit, zhvillimet që kanë dominuar të gjithë javën dhe duket që patën një piknisje, një spunto nga dënimi i zotit Saljani. Dënimin e deputetit Saljani, çfarë do thotë për ju ky dënim? Për mua që e një dënim i egzageruar, ndoshta po të ishte, domethënë, diçka konkrete, mund të jepë një përgjigje konkrete. Rasti i Saljanit është rast që faktikisht është i diskutueshëm. Për arsye se edhe, domethënë, ajo nga çka janë nisur duket e paqartë. Unë nuk jam jurist, por kam dëgjuar edhe nëpërmjet mediave juristë të mirë fillë, të cilët thonë që Saljani nuk ka bërë kallëzim të rrem në SPAK, në gjykatë, por është nisur nga mediat. Të gjithë flitet që ka iskenu përgjime, këtë dhjun. Më thënë, ka dublu ose ka ndru, dhe më thënë, personin, si që dhe dihet. Dhe më thënë, është një rast shumë kontravers, dënimin duke shumë ekstreme dhe për vetë personin, sepse a i e ka ndyshim të arme vetë politike nëse këtë dënim që ndronë, të thotë, nëse gjukatë e lartë nuk e këthenë, a i këtë mandat nuk mund të bëhe deputet në 2025, por edhe mandat që vjetë për shkak të dekamerizimit. Kjo është një rëna, anë tjetër është pastaj si duke që një pjesë e opozitës, duke si kur intimidohen njerëzit të cilët janë në opozitë. Në fakt, ka ndodhur një intimidimit i mundë ndjetë të tjilë? Edhe në ndodhë, të thënë drejtë në ndodhë. Sepse ta shprejnë që në epë më te për forcë kjo gjë, po... Si mund tjetë në të vërtet? Si pas me ndohë, do t'ishtë shumë më të matur, të shi problemi është këtu që a ka lidhje vendimi gjykatës me ndikim të Ramës, e këtu është e gjithë historija. Kush do t'ishtë më të matur? Nëse, jo, me ndikimin e Ramës, nëse ka ndikim nga Rama, dhe më thënë, marrë e këti vendimi, apo nga njërës të majorantës, kjo pas taj lëshë shumë për të dëshirua. Qëpa reflekton të Rama me reagimet e veta? Për Saljani, pati tre deklarate? Rama, me një reagim me një heshme që bërë direkt me redit sociale, reflekton të një knejqësi pa parë, gjëre cila i jepë, si më thosh, më te për armë opozitës që të mobilizohet në radhë dhe veta, sepse fundë-fundi, si që thashë, duhet pa tjetër që një farë reagimi, nuk më të kalote në kërë rasi meteor. Naturisht, u kalua në veprime ekstreme, si që e Djegë Agarrikeve e tjerë, për cilën faktikisht në partit e late nuk është se ishim djeni, u gjendë përbalë faktit kur kjo bë, nuk është se në kërku në një mendimi tjilë, gjithë edhe po të kërkoj një mendim, dhe më thonë, po të njëtën veprim të mbaje, sepse nuk kem nga do tipa që gjykoj që këshu mund të arrish në dojnë gjë. Nuk pragjykoj e zëpërim që bëjnë ata. Nuk e pragjykoni, pa ma mund të gjykoni nëse janë në rrugën e duhur apo jo kështu? Me këta aksion të duke qenë që në parlament shpesh herë ka pas një qëndrim refraktar nga anë majorancës, atëherë opozita në njëherë i kthehet dhe veprimeve ekstreme për të heqë vëmendjen e opinionit kombëtar dhe dokombëtar, edhe për shtrëngu fundit rradhët e veta, sepse kanë edhe ata, sidomos pjesa radikale, nuk po themi radikale, se fjalë rënd, po PD-ja, që është thelbi i opozitës, kanë reagimet edhe nga njerëzit e vetë që nuk po reagoni mirë, jeni shumë të butë. Kur opozita thotë se nuk i kanë mbetur asgjë më për të patur marrëdhënie normale me kuvendin, a duhet në fakt këtë opozita në këto kushte marrëdhënie normale dhe nëse kalojmë më pas të kjo ndërprerje normalitetit si duhet reagojë opozita? Me dënimin që i morën këto deputetet, acarohet situata, si pas me komisioni etikës që nuk është gjykatë faktikisht, ka vlerësime subjektive, mund në mos ishën dhe ta kaqë. Në më dhënë, me kaqë vendime ekstremet, për asho 24 veta. Fundë-fundit dënohet, në më dhënë, veprimi i cili është konsultuar nga një grupi për bashkët. Edhe, naturisht, këtë ka një bërthama, për jo. Edhe, nëse dënohet 2 apo 3 veta, e dënohet dhe këtë dhe veprimi nëse ti do të bësh për 24, kjo pësa e caronën situatën. Nuk jam që të bojkotohet parlamenti, për në kushtet konkrete,
duke u larguar 24 vetë Partisë Demokratike, se po thoshte, jo po thoshte, po janë gjithë Partisë Demokratike, edhe përveç rastit Monikës edhe të Vangjel Dules, do të thotë që ngelin shumë pak element opozitar në parlament për një. Po për ato sekuenca që ne pamë, ja, si që shohim edhe në fotografinë e ekran, wall, karigat që vendoset zjarri, manekinave, oke, okay, ishte formë simbolike, po ama kur shihen deputet që konfrontohen me njëri tjetrin, deputet të kajve të ndryshme politike, qëfar shihet lë kjo për gjithat për publiku në kampanjë? Jo, shihet mirë, nuk ka kjo punë, por nuk është rasti i parë, as i vetëm, me sa kam unë eksperiencë politike rrëth 20 e ca vjetë, rasti e ka desh apo fati që unë tjem edhe nga krahu tjetër, kam qenë Ministër i Partisë Socialiste, në kohën që ne kemi qenë opozitë, pra me Partisë Socialiste, kemi bërë dhe ne veprime të tilla, po thuj se është një deja vu e politikanëve, jo vetëm këtë vend, po edhe në vend të tjera. Politika faktikisht e ka këtë pjesën e agresivitetit, nuk është se është kaq pasive, se fund fundit një politikan, përveç asaj që duhet, domethënë, të ketë marrëdhënie me njerëzit, me masat e tjerë, nëse është paksa i butë edhe pasiv, nuk është i suksesshëm, e ka treguar, e kanë treguar faktet. Unë hyr ka ata, për shembull, që nuk jam shumë agresiv, nuk kam pasur një sukses të madh në politikë, kam fjalën. Nëse do isha që lojtar të mirë këta, ta që, do të thotë ka dy krah, tash mos fillet të përmendun nga krahu tjetër që ka pas raste me Bilbila, me Karrike, me konfrontime fizike, qoftë ju kujtohet. Zotë Duka, skena tilla ka patur, ka patur, pra, ke qenë zëja për shembull. Po edhe rënien e UID ka patur, dhe duket, a duket se kjo do të ketë përsëri të njëjtin kanalizim që do të bëhet sa do të bëhen skena tilla më pas variet. Në një UID apo do të ndryshojë diçka? Uroj që të ketë rënien e UID, po nëse domethënë nuk ka dhe një ndërhyrje të faktorit dokumentar, duket e vështirë, ose duhet të ketë një përkraje të madhe të masave. Nëse ka një përkraje, ky veprim opozitar, pasuar dhe nga protestet që bëhet ditën e hënë për krajë masive, atëherë natyrisht palët të dëgëruar të urinë në vidi. E kanë treguar që nuk e mbështesin dhunën në parlament. Kjo edhe me reagimet e tyre. Pra janë kundër dhunës në parlament, por jo vetëm, edhe jashtë ti. Si përkthehet kjo për opozitën? Jo, jo ndërkombëtarët, për kërkush nuk e mbështet dhunën. Po ne gjykojmë që dhuna ishte, si thua, ishte e kondicionuar nga veprimet e majorancës. Në këto kushte për ta shmangur dhunën, atëherë unë mendoj që duhet të ketë një farë ndërhyrje siç edhe ka. Ju e keni parë deklaratat që ju palët në parlament, pozitë-opozitë, duhet të ulen dhe të negociojnë, të merren vesh edhe jo të kalojnë veprimet dhunshme. Se dhunë është edhe ajo tjetra, mënyra e sjelljes së majorancës, pavarësisht se nuk ka kap karrike, se s'kam pse i kapin. Zoti Duka, që i dhunë është nga dy palet, edhe këta e theme shumë si që i temë. Një tjetër loj dhunë është ajo e majorancës, thoni, por që përsëri në një... Dhunë e verbale nga njëherë është më aromë të sa ajo fizike. Duka, ju thatë që nuk ju pyeti njëri për ato të shka ndodhën pas dënimit të Salianit. Po kështë e takon protestës të sëhënës? Kjo është vendimi i grupit parlamentar. A keni folur, do t'jeni pjesë e protestës? Për protestën, ne kemi bërë një takim si federatë e opozitës, ku kam qenë prezent, do jenë pjesë e protestës, dhe me thënë, dhe ka arsye pse timi pjesë e protestës, pse jeni partia agrarë mitaliste, ka shumë probleme, për bujësim, blektorin, mjedisin. Pra ju do të protestoni për këto? Pa dhe për këto. Por a jeni në djeni se qëfar do të ndodhë hënën, si është konceptuar kjo protest? Unë nuk jam ke grupën në rezatorin protestës. Po, pa tjetër. Edhe nuk kam asë lojë djeni, që lojë skenari ka, si do gjithohet dhe ku do shkoj. Sepse është thënë dhe pritet që tjetë një protest jo pajësore, që jo pa lidi në faqen. Do vërdoj tim e që kam qenë sot e 27 vjetë, do rrijë atje, në më dhënë takoj antarët e simpatizantës partijës agrarë mitaliste, në mështetje të tyre për problematikat që një thashë, që janë të shumë ta. Kur bëhet thirrje për veprim, për mos bindje civile, ju vetë, qëfar nuk kuptoni me mos bindje civile, dhe deri ku mund të arri opozita lidur me këta, se kur themi mos bindje civile, ndoshta mund të themi edhe thyrje ligji, për shumbu. Po, pa tjetër. Mos bindje civile është, dhe me thënë, mos pajtimi i masave me ligjit e shtetit, do të thotë, si pas me, e kam thëtë diku tjetër, kam hyë dhe kam patë fjallorë politikë, nuk ose kam gjetë. Po, jam konsultu me njerës që janë të këti zanatit dhe gjykojë që mos bindje civile është shumë mos pagimi taktëve, blokimi rrugëve,
bllokimi aeroporteve i jetës në përgjithësi dhe kjo natyrisht ka mos bindje civile ka një pasojë edhe tek vet masat po problemi është a ka njerëz që ta bëjnë këtë punë janë të gatshëm këta njerëz që ta bëjnë këtë punë sepse unë dëgjova edhe nga deputet të opozitës, kolegët e mi, që thoi ne kemi fillu mosbindje civile, nëse u fillu mosbindje civile nga parlamenti, edhe gjykohet mosbindje civile, dike karrikeve, edhe një veprim, ku dyun, që i statë dhe juve. Blokim rrugësh, apo nuk e mishtë? Jo, që pëse thuet, ka fillu edhe kjo, edhe njerit këtu kjo pun, atëre nuk duhet lakuar fare. Nuk ka shansë, sepse, në jo, duhet pa tjetër një letë lakmusi, nëse bëhet kjo protesta, do shihet sa masivitet dhe mbështetje ka. Ju personalisht a shihni një opozitë që është e përgatitur për mosbindje civile? Nuk di ta them, unë them që kjo duket në ditën e vazhdimit, sidomos ditën e hënë. Domethënë opozita natyrisht është e detyruar ndoshta edhe për të diktuar atë që ata kanë qëllim. Për fjë dhe mu, dhe thot zjedhet elektorale. Për zjedhet elektorale, e gjithë opozita me ndonjë që nuk mund të bëhen me këte qeveri, nëse s'ka qeveri teknike, për arsye se për vjedhe, për përdorim administratës e tjerë. Ka eksperienca në botë, Maqedoni, Greqi e tjerë që në rrasë të tjera bëhen qeveri teknike, unë me ndonjë që s'ka zgjot keqje, nëse bëhet qeveri teknike, jo vetëm për të rrallë. Kjo qeveria teknike me hirë duket se nuk arrijet, me pa hirë do të arrijet? Thash pra, varet gjithmonë nga masiviteti, varet nga reagimi masiv. Ore, po të ketë reagim të madhë masiv, si sa rrijet, arrijet pa tjetër. E pa, jemi nuk të kushtet, përës. Nuk e di, ta shofim. Do të pa mbështetje popullore. Do të keni ju një takim tjetër si pjesë e opozitës për protestën në orët afer? Unë nuk jam iftuar për një, besoj që ato kanë një bërtham vetë partijet demokratike, edhe me në ndonjë alat, në është atë cilët janë dhe më të zotë për të marë pjesë në këtë grupët organizatorë, por natyrisht unë konformohem me ato veprimi që ato të bëjmë përvesh asaj që si që thash, nëse bëhet fjalë për konfrontimi fizike e tjerë, nuk jam nga ata që më të ikonë. Realisht ju çfarë pritshmëri keni? Nuk më të ikonë për moshe, për zakone, për natyre, për gjitha. Ju keni kaluar shumë protesta, jeni politikanë. Për që fletë, u mëtë 12 vjetë një keni më kamë në përru. Kështu që unë ju pyes në pritshmëri tuaja, çfarë pritshmëri nga e hëna? Me mundësi reale flasë, sepse sigurisht nuk... Ka një reagim negativ përkundrejt qeverisjes nga njerëzit, unë këte e percepe dhe në hasë. Ky reagim nuk ka ekzistuar viteve para. Tashmë nështë nga një periudhë dhe gjatë qeverisje, që të mos nga problemet e korupcionet që ka qeverisja duke kaluar në kapilare, deri në administratat të thjeshta, njerëzit i ka revoltu. Dhe nështë këtë radhë për këtë arsye, mund të këtë reagim. Nga nga tjetër nuk di sa besim mund të kryoj opozita masave. Por, më të ketë një reagim t'ilë që pavarësisht se ne, du me thënë, kemi apo s'kemi besim të alternativa, fund-fundi shprehim zhgënjim edhe kundrështim dajë kësaj majorat. E pra, për këtë dojë të pyesë, sepse njerëzit e pak naqër në këndvështrim me qeverin mund të jenë në rritje, pa përkthehet kjo dëmos dëshmërisht në vot për opozitën. Gjithësi përkthehet në vot kundra ose në ullje të votave të majorantës. Edhe me sa di, edhe sondajt dhe fundit që janë bërë, majorantës është në rënje. Nëse ne do të dim, mendimi im, me që ti kërkohë mendimi tim është kë, nëse ne do të dim të i frimzojmë masat, naturisht vota për opozitën do vinë rritje dhe për majorantës në ullje, sepse janë gjitha kushtet. Po si pas me, do dhe kam thënë edhe këtu ke juve, kam pështymi që edhe me juve, që ne duhet dalim me figura të reja për qeverisën e ashme. Asë një nga njerëzit që kanë qenë për qeverisën e përshqik muat pare e tjerë, nuk duhet të reciklojnë në qeverisën. Të qëndrojnë gjatë këto. Alternativ e re, do të thotë që njerëzit të fundit kanë këta alternativ që kanë pa, që kanë qenë të knaqur dikur dhe kanë pak nëjësit tani, edhe kanë dhe një tjetër me disa njerëz të cilë
akoma si njohë dhe kush janë, ne duhet i vejmë në parë. Do t'ju pyes pak edhe, sepse ishin tek pjesa e dhunës, e kaosit, e gjithçka që ka ndodhur, jo vetëm tani, por ne kemi parë pafund raste të tilla. Shqipëria ka parë ngjarje të dhunshme, ju jeni në politik prej shumë kohësh, kështu që pse mendoni, dua një thjesht një objektivitet tuaj. Se mendoni se politika është e paaft për ta zgjidhur me instrument politik mosmarrveshjen gjithmonë dhe arrim në këto situata që përsëri kalohen. Unë kam përshtypjen që është edhe, domethënë, një politikë ballkanike dhe jo perëndimore. Pavarësisht se rreken të thonë që ne, domethënë, tashmë jemi të pranuar edhe si politikë jashtme edhe nga vendet e zhvilluara perëndimore, nuk është kështu. Sepse mund të vjen erë ju me gjithë arritjet që mund të ketë në ndonjë rast, si flasim për turizmin për shembull. Për janë monu këto edhe faktikisht ka pas një bum turistik Shqipëria. Por mënyra reagimit që i kanë këta që janë qeverisje ndaj veprimit të opozitës edhe ndaj opozitës vetë, krijojnë pikërisht këto lloj konfliktesh. Edhe ky, si thosh, është ADN-ja jonë, është ADN-ja. Qoftë aty që majorancë dhe qoftë e jona, ndoshta do vinë një brez tjetër. Edhe duhet vi sa më shpejt që të mundur, që të mundi zgjidhin ndryshe këto. Zoti Duka më përmendët janarin që that kam qenë edhe në janar në protestë. Në 11 janar ka qenë? 21 janar. 21 se nga tori. Po, protesta e 21 janarit duket se u parapri, sepse ja bëra edhe të ftuarit tjetër këtë pyetje nga deklarata të zotit Rama aso kohë ku thonte që fjalën e ka populli tani. Kanë mbaruar fjalët për ne, populli në veprim. E njëjta thirrje u duk edhe nga Berisha dje për protestën e SH-s. Tani ju keni qenë proteste edhe atëherë në tjera kushte dhe tani. A situata ta heqin dot paralele? Pra, për mund situat, të presim jo, gjithë shka nga kjo protesta? Ka qenë situatë shumë nga rkuar faktik. Ishtë edhe fakti e të regoj pjesmarja masive e njëzve në shesh, në ato kohë, ku unë edhe kom qenë prezent, të regoj që në më thënë njëzë këshin drejtë. Pra ato çështet cilat do të diskutojmë. Çfarë përbash tash ka nga atyre tani dhe çfarë ndryshimi? Edhe tashmë, orë fund fundit atëherë njerëzit, domethën, u ngritën protest, ka qenë, nëse ju kujtohet, një, domethën, një korrupsion i dyshuar. Kë më vonë nga gjykata u hodh poshtë, po gjithsesi njerëzit e perceptuan si korrupsion të një zyrtari të lartë shteti, apo jo? Kurse sot kjo punë ka kaluar në anestezi, i duket sikur është normale, sikur është bërë institucion. Domethën, qeveritar, kryetar bashkiak, administrator, për ditë, për kapën, edhe e me dhe shprehje famshme, që nuk di se hajnë kumbla dhe darda, mas kuriozitim, nuk mund të kalohet më. Njerëzit, pa dyshim, janë të pak naqë nga kjo. Unë besoj, si që thash, nëse do të dim ne ta shfrytëzojmë këte, edhe ti frymëzojmë, do të ketë njëjtën reagim. Sepse edhe atëherë në 21 janar do të dilë thuj që kemi alternativë tjetër. Do qeveria e ardhshme do jetë me njerëz të ri brenda politikës. Cilët janë provuar se janë politikë. Shefti që do ketë ndryshim tjetër. Nëse do të ishim do vi pa me Gondukën, me Fatmirin, me Nat Nokrën, me këtar, nuk është e njëjta histori. Se këto i kene provu, thotaj, me të mjetë me këqete veta, se s'po shaj veta nën. Edhe unë e munu e punu, e kupto. Po, gjithse si... Zoti Duka, duke qëndruar pak tek janari, ka qdo gjoha facka dense dhe duhet një farit. U duk se do ishte një protest e qetë dhe në fund e skaloj e gjithë situata. A me ndoni se ka irritim deri në masën që mund të... Nuk uroj të ketë, po dhe mund të ketë. Unë nuk uroj të ketë, po dhe mund të ketë. Sepse, si që ju thash, a ndryshon që lideri është në arrest shtëpie, e kam fjallën i Partisë Demokratike? Ore, nuk dalin njerëzit për liderit, edhe për atë mund ketë, po njerëzit dalin edhe për paknajësit e vetë. Lideri është komponent kërësor, gjithësësi. Tu ka njerëz, me thonë, përveç asaj, si që thashë, një njeri i opozitës, për mendimin tim, me një vendim shumë kontravers, është brënda, po rëndësishme është që politikan ose njërës të majorancës të cilë perceptohen nga njërësit që kanë vjedhë. Kanë vjedhë? Por ku e incineratorit i Romës? Uët ka pranarë. Ku e që i burit delë për ti televizor? Se e thashe dhe diku tjetër, Petro Koqë. Se s'ma me e thonë emrin të shi. Se me thonë emrin të vonë si dhjetë do të qënë atje. Se Petro nuk më të më.
E fundit ishte para 3 ditësh, ishte me mua në bisedë në studio, në një debat në fakt me zonën Çupi. Po, jam i garantuar, jam i sigurt që s'ka ditë ndonjëherë me përfituar 2 lek nga fondet e shtetit. Për ne përmendën Petrin. Po tashi, si ka mundësi që këtu, domethënë, diskutohet për miliona e miliona euro, edhe njerëzit nuk janë sensibël për të fakt, mendoni ju? Jam i sigurt që janë sensibël. Po protestat e tjera kanë treguar këtë? Si, jo, e kanë treguar protestat e tjera, se protesta ka pasur. Pra, nëse ne do dim njerëzit të mobilizojmë edhe të japim shpresë për të ardhmen, unë besoj që lëvizja do jetë shumë e madhe edhe do jetë një protest, jo vetëm kjo, po edhe në të ardhmen, që të mund të sjellë një rotacion pushtetit. Okay. Po gjithmonë duhet me ngul kohë, se nuk po më lëmë të thonë deri në fund. Po patjetër, merr kohën tënde. Një gjë, duhet me ngul kohë. Njerëz të rinj që verrisje, brenda politikës, ndoshta edhe në një jashtë që mund të vi, po njerëz se ka plot për dhe. Kjo tabaku, tjetëri, pa aja ka sa dush, një nga pa aja, shken starë ka plot, kemi në brënda vetës. Ti ke 12 vjetë, edhe ne kemi 12 vjetë në pozitë. Plus asaj, ke rratë minimalisht një 7-8 vjetë që diskutohesh për korupcion masiv edhe u ka këthuj korupcionin në institucion. Jam sigur që si brënda, si ashtë vëndë i du nëshimin. Po që i du nëshimin, nëshim të thotë njës tjerë, jëtë njëtit. Nuk të thejmë unë që kam vjedhur njo. Po gjithësi, unë kam qeni një njëri në qeverisjet e kalume. Pra, duhen element më inspirus, shkurt. Për mendimin tim, Bile dhe Berisha, do të thotë që kryeministi të dali nga radhët e opozitës. Kështu të asigurojnë të sigurojnë të... Tani, kur flisni për vetën, flisni edhe Berisha, Rama, Meta, të gjithë këta duhet të... Ata kanë marru punë me këj popull, po tjetë kanë marru më punë, ka 30 vjetë, duke që ullë ma i mënë se unë, 4 vjetë me i vogërë se unë, duke da, sa është, 6 vjetë. Po më i rrisë unë, duke që ullë ma i mënë, përshka ka edhe të gjatsis, jetë gjatsis për shtetë. Më thonë, unë, këmë qenë të shqitë revizorë, këmë ka qenë politikë. Këmë ka 30 vjetë politikë, mjaftë, më. Mjaftë është mjaftë. Zotë Duka, ju keni deklaruar se dalja vetëm në zgjedhjet parlamentare të 2025-ës nuk është një opcion për Partinë Agrare Ambientaliste, apo jo? Jo, tamam, me gjithë të po të thëmë. Jo, duhet të di që të më shpjegoni më shumë se pse kodi i ri zgjedhor penalizon partitë e vogla si PA-ja. Po, kodi i ri zgjedhor është me listat mbyllura, si që ishte i pare kishte herës, kuj dyti s'ka herës. Kej pari dhe ata që ishin brënda listave, cënoheshin nga hersi, ke kuj dyti nuk cënohen, por këto lista janë të mbyllur dhe shkrinë direkt ke gjëzët dhe nuk votohen. Pjesa tjetër, pra, po të njëjtë në numër deputetesh, kandidatesh, votohen prap, kapim dursin, 5 janë të mbyllur, shkojnë ke gjëzët, dhe 14 votohen. Një partijë e vëgërësi partijë e agrarë mbitaliste, nuk ka me qatë konkuroj, sepse një emër më të fitoj, një. A i emëri ka shku i mbyllur atje, ke gjëzëja, që gjë e bënd të pa mundur, nëse lisa du ishin të hapura, ishe të ndryshë problemi. Ta shqip, asa që thonë jo i keni deklaru, që opcioni për dalë vetë dhe më shqipa mundur. Ky kod neve në penalizon dhe për këtë arsye ne kemi votu kundra, një ndër arsye. Pra, nuk është një opcioni mirë për ju. Edhe për këtë, po edhe për shkak se, si pas me dimit tim edhe të shumë deputetve, nuk orientohet votet i ku duhet. Shkojnë në parlament njërës pa vot, edhe në tërkohë që një tjetër më të marrë 10.000, për shemë, e diti që në durës nëse PS-ja, për thejmë, jo për D-ja, se mos në djetë keqë, PS-ja mërë 5 deputetë. Për të konkurru jeshtë, konkurrenë 14. Nëse mërë 5, nuk të e prodhë asë një mandat për garen. Në këto 14 që mërë mori 100.000 vota, nuk mërë deputetë. Kështu që është një garë shumë e vërtirë. Pra ndaj, në këto kushte, partia Agrarë Ambientaliste dhe ose partijit e nivelitonin, duhet pa tjetë hynë në koalicion me njënga partijit e më dha. Atere, qëndrojmë këtu. OPD? Pa tjetër, OPS-ja, këtu do rrimë, do qëndrojmë pak. Ju i keni shtrirë dorë për një aljansë. Nëse, jo, për të marrë dhe i vëndë, nëse këta dy palët, ta ze, nuk na konsiderojnë, ose na konsiderojnë, aqë sa ne nuk mendojmë se, dhe më thënë, jemi aqë, atë jemi detyruar që dalim atë vetëm, pastaj kjo vetëm është shumë e vështirë. Tani qëndrojmë pak me radhë. Ju i keni shtrirë dorën për një aljansë Partisë Demokratike apo jo. Si po ecin bisedimet me Partinë Demokratike, cilat janë pritshmëritë që ju keni në lidhje me këtë forcë politike?
Prishmërit janë këta. Domethënë në çdo qark të Shqipërisë. Prishmërit për bashkëpunim flas. Për bashkëpunim pra, në çdo qark të Shqipërisë. Ne brenda koalicionit duhet kemi një përfaqësues tonë në mënyrë që të mbledhë vota, sepse nëse s'kemi jashtë liste, ne nuk dimë sa vota kemi, plus nuk kontribuojmë dot për opozitën, për grupin opozitar. Kurse brenda listave të mbylljes duhet kemi më shumë se sa një mandat. Që do të thotë një ndurrës, sigurt, dhe një në qaqe të tjera. Ku mund ta mendojnë korrekt. Berisha apo Gudiu. Por ju keni vendosur një afat që është muaji tetor, apo jo, për seleksionimin e kandidatëve. Çfarë do të ndodhë nëse Partia Demokratike nuk e përmbush këtë kërkesë? Atëherë do të thotë kjo që mund të keni mundësi të tjera. Opsione të tjera, do shkojmë opsione të tjera. Siç u thash, Kodi na detyron të hyjmë në një nga bllokët të mëdha. Nëse nuk kemi ofertë nga asnjë nga bllokët e mëdha, atëherë do të rigrupojmë këto partitë pra, vogla. Pra, ju keni lënë hapur derën edhe për Partinë Socialiste, për një koalicion, për një bashkëpunim apo jo? Cilat janë kërkesat specifike që PA-ja ka për PS-n? Jo, them drejtin, ne kemi asnjë lloj komunikimi me Partinë Socialiste. Po do shihni mundësi të tjera nëse PD-ja nuk kërken, nëse unë besoj që ne do të mbyllim negociatën me Partinë Demokratike dhe me opozitën. Nëse nuk mbyllen, natyrisht do krijojmë mundësinë që të flasim me të gjithë faktorët. Po, edhe PS-ja është një opsion. Përfshin këtu edhe PS-n, por. Dhe cilat nuk do të ishin kërkesat nëse do të gjendeshit në këto rrethana? Po kërkesat natyrisht janë po ato që janë për PD-n, po, në vërtet. Gjithashtu ju përmendni se nuk ka vija të kuqe. E kemi thënë edhe në këtë studio bashkë. Nuk ka arsye sepse Partia Gramatarisë është një parti çështje. Unë personalisht edhe në rrugtimin tim politik, nuk kam qenë njëri i dalluar shumë për ideologjitë theksuar qoftë majtës apo djatës. Për më tepër, kur përfaqësoj këtë lloj partie, parti që ndërsi që u thashim edhe bujqësi dhe blegtori, problemet kryesore kemi problemet e bujqësisë, blegtorisë, natyrisht të bindisë. Zëti Duka, t'ja ushtroj pyetje ndryshe, po aja ka votuesit e saj. Ata që ka, maj ka votuesit. I kemë nga dy krahët. E pra, këtu do t'ju pyes, janë më tepër të orientuar majtas apo djathtas? Si jeshit në ju? Shumica votuesve të mi, po them, kur unë kam... Ju jeni kryetari. Kur kam kandidu në 2013, ka qenë të majtë, faktikisht. Tashi, normalisht me kalimin kaq vite këndej, kemi dhe votues djathtas. Pastaj, duke qenë kryetari një partije, si thosh, me antarë të ndryshëm, ne kemi njerëz të cilët merren pikërisht me bujqësinë, janë fermerë e tjerë, mund të jenë të dy krave politike. Nuk di ta ndaj, po besoj që jemi 50-50. Mund të jemi të vetmet, e vetmja parti e vogël, aleate, e PD-ja që mund të çojë ca vota që nuk i merr dot me asnjë nga partitë tjera të vogla. Këtë e them të sigurt. Tashi, fatmirë diu, miku im, sa do mund të mori vota të majta vetëm në një shokë, në një familjar me. I me ka të gjitha vota të djathta, pra janë mrena llojit. Unë natyrisht mbaj të vota të majta nëse konkuroj në e kuptoj. Me opozitën. Ju po shih në dhe anën tjetër nëse konkuroj me krahun tjetër. Si duket tingëllon pak sa si një LSI dikur? Nuk e di, nuk vjen mirë me më krasu, sepse asë kam qenë një herë Kingsmaker, unë asë i herë. Në më dhe unë kam qenë një herë në pushtet, për të asë qëru, mund të hyshtë në YouTube të shofit, kam qenë kandidat i pavarur i mështet nga Partia Socialiste në vitin 2021. Nga aty u bërë ministër edhe kam qenë jo antarë partije, dhe në vitin 2011, pravërsisht, në një asamble të Partisë Socialiste, kam një gjunë radio që Edi Rama kooptonte si antarë të asambles, disa në dërë cilit ishe dhe Agronduka. Edhe unë e morën telefonet të shferendejt, po shem antarë partije, po s'ka për bretë, se të javim test. Edhe morën e test, unë jem bo antarë i pësës, 2011. Kështu, në këtë mënyrë. Në këtë mënyrë. Kështu që unë këshu kam qenë, nuk kërë se kam në rëshu, kërë se mund të kemi një gjotë për afërt, sepse ata vi nga majta, duke qenë që kanë qenë edhe me pjesën e djatë, në vota mund të kemi një përzirej të tilë, mund të kemi dhe majtës e djatës. Por si natyrë, ase imja, ase partijës që më përfajsojnë, nuk kam... E disi është, nuk kam aqë i zotë, unë sata. Nuk kam aqë i zotë.
Megjithatë zoti Duka ju karakterizon gjithmonë në natyrë drejt për drejtë dhe unë ju pyes tani, ju përmendni fermerët dhe bujqësinë si prioritet kryesor për Partinë Agrare Ambientaliste. Çfarë angazhimesh konkrete do të kërkonit nga një parti e madhe, siç mund të jetë si PS-ja, si PD-ja, pikërisht për këtë fash? Po, së pari, subvencione direkte. Domethënë çdo njeri që merret me bujqësi dhe brikëtori duhet subvencionohet bazuar në njësi prodhimi. E dyta, duhet në shojë ligje bujqësin, për cilin unë kam bërë një seancë parlamentare, ku është ka një ditë, gjithë ditë është diskutuar për këtë punë, në projekt ligji paraqitur nga ana ime gjithmonë konsult me shoqatat e fermerëve, i cili nuk u mor parasysh, por gjithsesi pati edhe një, domethënë një opinion pozitiv edhe nga majoranca. U tha që mbasi të bëhet, domethënë strategjia e zhvillimit të bujqësisë, do të shohim të reflektojnë në ndonjë nga pikat. Strategjia u bë, kjo akoma s'ka s'është bërë asgjë. Gjithashtu, për atë që e kam thënë shpesh herë, rimbursimi të VSH-s se mallër bujqësore elektorale blerje shitje. Ka qenë 6-20, pra 6 blerje 20 shitje, u bë 0-20, është përkeqësuar. Ne kemi kërkuar që të jetë i barabartë, sepse kjo ka bërë që grumbullosit të kthejnë sytë nga importi dhe ka rënë, sidomos blektoria. Këtë kemi shtuar në të gjitha komisionet, kemi pas një farë përkraje edhe nga PS-ja, më shumë nga të gjithë më nga ka përkraje Rion Braçë, i cili ka ngritë zërin për këtë punë. Ka një reflektim pozitiv, duket sikur kjo mund të realizohet, po të realizohet është fitore e madhe për mendoj unë për bujqësinë. Zoti Duka, si mendoni se koalicionet parazgjedhore, qofshin ato me PD-n apo me PS-n, do të ndikojnë tek elektorati rural dhe bujqësor, që në fakt është shtylla kryesore, siç po diskutojmë, e Partisë Agrare Ambientaliste. Elektorati rural faktikisht ka shkuar gjithmonë me partitë e mëdha, nuk është problemi se ne duke qenë një parti Partia Agrare, pra ti e fermerve, kemi atë që në takon. Sepse sot në fshat jetojnë rreth 20% popullatës, po të ishte shumë ne do të kishim qeverin. Ata mendojnë që i plotësojnë gjithë kërkesat e tyre partitë që janë pushtet. Kështu i shkojnë majtës e podjatës. Ne i mundu të grëjmë dhe të marim, por nuk i me arrit që të jemi, të bëjmë aqë sensitiv, sa ata ta që i vend të profesorë nga në jonë. Patëm, si pas me, dhe më dhënë, në historikë kjo parti, një farë suksesi me zjetë vendore, sepse ne morëm rratë 2.6%, pra morëm, dolem të tretët, mas dy grupimit, më falë të katërtët, edhe mas PSD-s. Parti tjera të vogla, që nësë ndikëti, në ishë minimalisht 12 vota po shtashë. Kjo tërkohë që ka, dhe më dhënë, është diçka premtuese. Dhe më dhënë, kam përshtymi që politika është imazh. Nëse ne kemi arrit të kryojmë të dhoj imazhi, duket që ka fillu diçka televizi, këto vota më vini dhe ngritje. Aja, kuptoj. Edhe një pyetje ju drejtoj, sepse ne flasim për koalicionet të mundshme dhe po i marim të gjitha opcionet, po nëse një koalicion nuk ndodhe, ju thoni të detyrohemi të dalim vete, a është Partia Agrare Ambientaliste në ato rrethana në rrezik pastaj? Është rrezik, përveç se mund të synojmë një mandat në durës, shumë me vështirësi, por duke qenë një zgjedhje vendore, ne kemi arritur afërsisht 10.000 vota në qakun e Durrësit, janë të mundur atë meren, po do të gjykohet të bëhet një artificë që njerëzit hynë garë. Më dhe nështu si që me ndonë për shëmbë dhe LSK-ja dhe këto parti tjera që të bëni marveshe gentlemanesh, kësë mund të bëhet do të një gjithë Shqipëriza shumë vështirë, edhe në Durrës është shumë vështirë, ka një mënyrë, edhe kjo artificë është, që të vesh 5 veta ka jo listë mbyllur, të kesh 5 njerëz që t'jamin të rejnë që fillim, e t'i thush 14 tjera janë jashtë, do luftojnë, kush merë ma shumë a i të dali. Kuptaj. Një pyetje më në përgjithësi. Partia Socialiste është e vetme, kam fjalën për zgjedhjet. Ndërsa fronti opozitar ende në diskutim për federatën e opozitës apo partitë e vogla apo të reja që krijojnë, pra në finale mund të ndodhë të ketë më shumë vota për opozitën në koncept, flasë për shkak të koalicionit, por për shkak të mungesës e bashkëpunimit për opozitën, gjithmonë Partia Socialiste është në kërkim të mandatit tjetër. Do ishte shumë mirë nga ana pragmatiste nëse të gjithë opozitarët do ishin në një listë. Për mua më përfshi edhe do njerëz që janë përkrahas të Lutbashës. Edhe zoti Shehi që ja kam thënë edhe në sy, domethënë edhe në studio. Po ata janë bindur që nuk japin kontribut pozitiv ose moral, po themi, ideologjik. Kështu që mendoj që duhet dalin vetëm. Kështu votat coptohet, kjo është fare thjeshtë, sepse një nga këta mund të marri aq vota sa nuk mund të konvertojnë në mandat,
edhe këto vota shkojnë gjithmonë në favor të majorancës. Një gabim i tillë u bën 2021-shin. Nëse LSI-ja do ishte futur në të njëjtën listë me të gjithë tjerat, të diktuar nga kodi, ne sot mund të ishim edhe në pushtet. Është qartë. Dhe pyetja e fundit. Nëse ndodh që Rama të vijojë me mandatin e katërt dhe opozita të mos i fitojë zgjedhjet, siç është e bindur se do të ndodhi e kundërta që do të fitojë, çfarë duhet bërë zoti Duka? Në kuptim, në kuptimin politik, çfarë duhet bërë partia e Gramës dhe lista? Nëse ka akoma rotacion, jo, ju pyes në përgjithësi tani, jo për partinë e Gramës dhe lista. Faktikisht, do jetë një rezik. Më shumë ju pyes për partinë demokratike këtu. Unë gjykoj që mund të jetë një rezik u madh, sepse mund të element të rëndësishëm, si që edhe filloj faktikisht, të rëndësishëm të opozitës e partijës demokratike, fillojnë edhe largohen, sepse njerëzit naturisht duan të mbijetojnë. Në kushtet reale do shkojnë drejt pushtetit, pastaj edhe mund ndodhë që kjo parti të bëhet një mega parti edhe mund të ketë një pushtet i cili mund të cënojë edhe demokracinë në vend, sipas mendimit tim. Zotë Duka, kënaqësi biseda me ju, faleminderit që ishit në studio.